אליף בצד שהיא פחת דלדה רוזה סינשין סונדון טוב זו אין חיים פחות כפלה ממנון הוואו אליף בצד שהיא פחת דלדה אסלאמו עליכום ורחמתולה וברכתו Të ndëruar shikues, takohemi kështu së bashku për të vazhduar me shkronjen e radhës. Sot do të mësojmë, insha Allah, shkronjen Sh. Shkronja Sh, në gjuhën arabe, emri saj i plot është Shin. Shin. Shkronja Sh, në të shqiptuar, është plotësisht sikurse shkronja Sh e gjuhës shqipe. Nuk ka ndonjë veçori që e bën të dallohet prej shkronjës sh të gjuhës shqipe. Shkronja sh kur ndodhet e vetme ka këtë formë. Shiçani. Sigurisht shkronja s. Por çka e bën të dallohet nga ajo janë 3 pika sipri. Tri pika nalt sojna. Shkronja sh e fillimit është identike me shkronjen s të fillimit, por se i qesim tri pika lart soj. Shkronja sh e mesit është identike me shkronjen S të mesit, por ka 3 pika lartë që bën të dallohet prej saj. Dhe shkronja Sh e fundit është identik sikur sini i fundit, por se, si e përmenu me ato tjerat, i ka 3 pika lartë. Ta që shofim se si shkronja sh në vije e vokalizuar. Shkronja sh, kur ka fetha, në të gjitha format e saj, atë duhet ta lexojmë sh. Shkronja sh, kur ka kesra në të gjitha format e saj, atë duhet ta lexojmë sh. Bukur shumë. Albana, shkronja sh kur është e vokalizuar me dhamme në të gjitha format e saj, si du t'a lexojmë atë? Sh. Sh. Ja shu, po sh. Kuptoni? Bukur shumë, Albana. Ashtu. Pikrisht e të cilin e përmene ti. Qa kemi përmene? Detyrimisht shkurt. Shumë bukur. Të gjitha shkronja detyrimisht duhet të jenë shkurt. Në vazhdim e shofim, shkronja sh, si vije kur ka të nvinin N. Mund, a mund të jetë? Shkronja sh e vetme me të nvinin N? Po, gjithë, si mund të jetë? Si bëhet? Shen. Gjithashtu, a mund të jetë? Shkronja sh e fillimit me të nvinin N? Po. Po, për arsye se pasaj vije elifi. A mund të jetë e mesit me të nvinin N? Po. Po. Dhe, a mund të jetë e fundit me të nvinin N? Po. Po. Edhe pse kjo, kemi përmend gjithherë, të nvini N, zakonisht duhet me ardhë me elif. Po a mundet me ardhë këtë formë, logika nuk e përjashton. A mundet me ardhë shkronja Sh me të nvinin N, forma e saj e vetme? Po. Albana, a mundet me ardhë shkronja Sh e fillimit me të nvinin N? Jo, nuk të vjen. Nuk mund. Pse? Për shkak se të nvini nuk vjen as në fillim.
e as në mes, por ai duhet të vije në fund ose ndajherë në shkronjën e vetme. Bukur shumë. Kjo është shin, po? Nida, shkronja sh. Kur ka të nvinin un, mund të jetë e vetme? Po, mund të jetë. Mund të jetë e vetme. A mund të jetë e fillimit? Jo. Nuk mundet. A mundet me qenë e mesit? Jo. Me të nvinin un, nuk mundet. A mundet me qenë e fundit? Po, mund të jetë. Bukur shumë. E të nvinat, a duhet të jenë shkurt? Po, apo gjatë? Detyrimisht shkurt. Bukur. Dhe më thonë, kjo është shën në regull. Shkurt, detyrimisht edhe këto shkurt, sikur se ato kur janë me vokale fetha, kesra, dhamme. Ecim tutje. Shkronja shë. Kur ka dhamme. Dhe pasoj na vije vavi pa asgjë, ne e forman vokalin e gjatë. Si du ta lexojmë këtë vokal, Enis? Shumë. Bukur shumë. Shumë. Shkronja shë. Gëzim. Kur është vokalizuar me kesra. Dhe pasoj na vije shkronja J, e pa vokalizuar dhe pa asë një shenjë. Qfa rezultatin e jep? Rep, zgjatimin shi... Do më thonë, zgjatimin e gjatë i dhe e tëra duhet lexuar... Hë? Shi... Shi... Bukur. Nida, shkronja shë. Kur është vokalizuar me fetha? Dhe pasaj në vje elifi... Pa kur farë shenje, qëfar përfundimi në e? Formot vokali gjatë A. Dhe si du të lexojmë? Dhe lexojt shë. Shë, bukur, shumë. Detyrimisht shkurt, apo? Jo, gjatë. Detyrimisht gjatë. Gjatë. Sa dy takte. Ose dy tone muzikore. Kemi të kjarë dhe këto? Po. Bukur shumë. Vazhdojmë tutje. Shkronja shë. Kur ka sukun. Si duhet lexuar? Shë. Në këtë rast. Mirë po, nuk muaj me nis, pa e para pridi shka. Me zakonisht po shkoj me elifin me fetha. Si lexuat gëzim? Esh. A lexuat esh? Jo. Eshë? Jo. Po si? Esh. Esh. Në vënë? Kjo është shkurt. Mund të dhejme edhe kjo është shkurt. Keni të kjarë dhe këto? Vazhdim. Shofim se si shkronja shë vije e lidhur me shkronjat e tjera në fjallë. Me qëfar duhet të fillojmë? Me qëfar forme duhet të fillojmë? Me formën e fillimit. E fillimit, bukur. Si shkronja shë e fillimit është kjo. Me qka duhet të pasojmë tutje? Me shkronjë e mesit. Nëse dëshirojmë të vazhdoj, a prapë me të fillimit? Jo, me të mesit. Me shkronjën e mesit, bukur shumë. Dhe me qfarë duhet të përfundojmë? Me të mesit apo me të fillimit? Jo, me të fundit. Me të fundit, bukur shumë. Me formën e shkronjës, pa e duhet detyrimisht të jetë e fundit. Po i vokalizojmë të parën me fetha, të dytën me kesra, edhe të tretën me dhamme. Si do të lexuar? She, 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 shu. Edhe njerë, she, she, shu. Nësë një formë, zgudzojmë të themi, she, she, shu. Jo, jo. Por, detyrimisht, detyrimisht, shkurt. She, she, shu. E kemi të qartë? Po. Në regull. E bëjmë një përsëritje para se të fillojmë të lexojmë? Po. Në regull. Gëzim, shkronja shë. Emri saj plot, në gjuhën arabe është shin. A dallon diçka prej shkronjës shë të gjuhës shqipe
Apo shqiptohet? Shqiptohet jasaj se kur dhe gjuhë shqipe. Bukur shumë. Shkronja shë. Ka këto forma, po? Enis, me cilën shkron një është identike, por prej saj e bënd të dalohet diqka. Shkronja shë është e ofërt me shkronjën së përvec se ka një pikë më shumë sipër. Nuk ka një pikë, po ka tri pika sipri. Nëndon, këto tri pika nuk i posë dhe në shkronja së. Mjafshi këto shkronjës shë, tri pikat, atëherë mbetet së, ashtu. Nëndon, du të kemi kujdes. Nida, shkronja shë, kur është e vokalizuar me fetha? Lecoz shë, shkort. Në cilat raste? Në qëfar do rastit? Gjithër. Minire, shkronja shë, kur ka kesra? Si du të lecojmë atë? Në të gjitha rastet duhet të lecojmë shë. Në të gjitha rastet? Buku shumë. Albana, shkronja shë, kur ka damme, si du të lecojmë? Duhet të lecojmë shë. Kur? Në të gjitha rastet. Në të gjitha rastet. Në më tonë, pa asë një përjashtim. Shë, damme gjithar e bënd të jetë. Amar, a lejohet të zgjaten hareket ose zanoret e, i, o? Jo. Detyrimisht? Duhet të jenë shkurt, bukur shumë. Enis, kur merë të në vinin en, a mundet me qenë shkërën e shën në të gjitha format të saj? Po, mundet. Por se, natyrshmëria kishë me qenë, dhe më thonë me qenë e fundit. Ose ka rastë kur është kjo apo ajo në regullë shumë. Kur merë të në vinin en, Enis, a i merë të gjitha format të saj? Jo, nuk i merë. E merë vetëm të vetëmen dhe të fundit. Pse nuk janë në fillim dhe në mes? Sepse... Të në vini nuk gudzon të vjen në fillim të fjales, e asë në mes të saj, por detyrimisht ajdo të jetë në fund. Ndo njëherë mundet me qenë? Mundet me qenë, në regullë. Gjithashtu dhe, të në vini unë, dhe më thonë, du të vjen në formën e saj të fundit. Por ndo njëherë, se për e ashtë të logika të jetë edhe e vetme, por asë njëherë e fillimit dhe e mesit. Buku shumë. Gëzim, për me formu vokalin e gjatë u, të shkruen e ashtë, qëfar procedurët duhet të kalëm? Duhet të jetë zanurja u. Më së pari, shkruen e ashtë duhet të ketë damme. Më pastaj, duhet në vije shkruenja vë, ose wow, e pa vokalizuar pasaj, me njërë në gjithë, pa një penges në mes, dhe përfundimi është se në vjenë, në bëhe do më thonë vokal i gjatë u dhe du të aledzojmë në këtë rast si shu. Amar, nëse shkronja shë, ka kesra, dhe pasajna vjen shkronja jë, e pa vokalizuar dhe pa sukun dhe pa as një shej që e bën mu ledzu ato, atëherë, si ledzuhet aje shkronjë? Shi. E gjatë apo e shkurt? E gjatë. Pikrisht e gjatë. Minire, shkronja shë. Kur ka fetha dhe pasaj na vje elifi, i cili s'ka kur farsheje që e bën atë të ledzohet. Qfar përfundimi kemi? Atë e ledzohet shë... Do më thonë, e kryot vokali gjatë a, edhe bët shë... A duhet të bëjmë shë... Jo, jo, asë nuk duhet të bëjmë shë... E shë... E shë, por dikur në mes të osë edhe isë. Ashtu, shë... Shë... Pse? Për arsye se është shkronje e lehtë, do më thonë, nuk duhet të bëjmë A të mbyllur e as E të plotë. Në regullë, vazhdojmë tutje. Shkronja shë, kur ka sukun, na vje në këtë formë. Si duhet të bëjmë Albana? Esh. Shkronjë. Esh, duhet të lexojmë esh, duke pasur kujdes. Të mos krijojmë tingullin ë, eshë, e as të zgjasim atë esh, por esh. Do të lexojmë shkurt. Dhe krejt në fund, Nida, shkronja shë, kur lidhet me shkronjat e tjera, si duhet të fillojmë, me qëfar forme duhet të fillojmë, me qëfar forme duhet të vazhdojmë dhe me qëfar forme duhet të përfundojmë. Për të bërë
Lidhje në shkronjës shë, filloj me formën e shkronjës shë të fillimit. Bukur shumë. Vazhdoj me shkronjën e formës shë të mesit. Shumë bukur. Dhe përfundoj me formën e fundit. Mirë të lutëm, krejt mirë, veç a mund është më në lexu që tonë? Shë, shë, shë. Bukur. A bëmi thonë shë, shi, shu? Jo, do të jetë të vërmështë shkurt. Shkurt, shumë bukur. Shumë bukur. A keni qartë? Në lidhje me shkronjën sh, a ka diçka që nuk e keni kuptu? Jo. Në rregull. Nëse është dosa ndëqart atë, a muj me fillu me lexu? Po. Amar, apo ja nis lutem? Po. Hajde lutem. Shu, she, shi. Bukur. She, shu, she. Shumë bukur. She, sun. Shem, sun. Shem, sun. Bukur. She, Shë, së... Bë, ne. Shë, bë, me. Ne. Ne. Bukur. Minire? Shë, mu, le. Bukur. Shë, së, së. Shë, dë, dë. Shë, së. Bukur. Shë, së. Shumë bukur. Shë? Së, shë. Së, shë. Në këtë qështje, du të keni kujdesë. Se shkronja sh ka 3 pika lart. Por 3 pika lart ka edhe shkronja th. Prandaj, në asnjë mënyrë mos bëni përzierje në mes të këtyre dy shkronjave. Dëgjoni. Dallimi ku qëndron? Shkronja th. Po e zëm, e vetme ka vetëm një. Do të më çuj kështu një viz. E mesit ka vetëm një. E fundit, më thonë, s'ka fare. Këto e ndalimet në mes thës edhe shës. Jëllus, bëni kujdes. Edhe njëherë, fjallën e fundit të lutëm. Thë shë. Bukur shumë. E nisë, mund të vazhdosh? Të thë. Bukur? Të shë. Bukur shumë. Bë shë. Bukur? Shëbë nën. Bukur? Shërë bën. Bukur shumë, e nisë. Masha Allah. Mund është një dhe? Mi rëthën. Bukur. Shë hurën. Masha Allah. Sel me me shë e. Masha Allah. Bi shëj. Bukur shumë. Gëzim? Shë nën. Masha Allah. Sul lej me në. Bukur. Shë rën. Esh, je, shë, he, dhe, të. Tu. Tu. Masha Allah, shumë bukur. Albana? Shë, we, lën. Bush, ro. Bukur. Mush, te, rin. Qëkër, mush, te, rin. Bukur, shumë. Shë, ro, bun. Shë. Dhe dën. Nida? Shë, he, bën. Shëm, se, je, tën. Bukur. Shë, rën. Bukur. Wë, ri, shën. Shumë bukur. Se, mi, nën. Masha Allah, shumë bukur. Konë ndoj paqartësi në lidhje me shkronin shë që ka o përmend? Jo. Në regull. Nëse s'ka atëherë, po përfundojmë. Të ndëruar shikues, kjo ishte e tëra në lidhje me shkronjen shë. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.